Mirëmbrëma të ndëruar shikues, mirë se takomi dhe në këtë edicion sotëm të Info Magazinës. Do të jemi bashkë minutat në vazhdim, bashkë jemi me Vullnetin, kolegun këtu në Klan Kosova për përcjellje të këtyre zhvillimeve më kryesore në vendra jonë dhe më gjerë. Fundat mirëmbrëma, çfarë do të kemi sot? Faleminderit shumë Arbresha, do të fokusohemi në këtë rrjedh të Infomagazinës në ato që po quhet si një rrezik bërthamor që mund të vijë nga shteti i Ukrainës, marr parasysh centralet bërthamore që ka ky shtet dhe raportimet se një nga ta pikërisht në Zaprija është sulmuar nga forcat ruse, çka mund të shkaktojë pasoja për të gjithë Evropën, gjithashtu edhe për armatimin që përdor Rusia apo që ka në kapacitetet e saj, do të diskutojmë në rrjedhën e këtij emisioni, por këto nuk do të jenë informacionet e vetme. Sigurisht do të kemi një lidhje drejt për drejtë vetëm pas pak me kolegët tanë prej Klan Kosovës, cilë tashmë janë nisur dhe janë shumë afër kufirit në Poloni, në ndërmjet Polonisë dhe Ukrainës, dhe prej atje do të na sjellin edhe informacione lidhje me situatën, por edhe me shpërnguljen e shumë ukrainasve pas situatës krijuar atje. Në fillim, një me disa për zhvillimeve më kryesore që kanë qenuar ditën e sotme deri në këtë moment. Ukrainë, Rusi, pritet vazhdimi bisedimeve në fundjavë pas sulmit sotëm në centralin bërthamor. Presidenti Rus Vladimir Putin kërkon që ndalen sanksionet ndaj shtetit që drejton, dhe shefi i NATO-s Jens Stoltenberg thotë se ditët në vazhdim do të jenë më të rëndat në luftën e Ukrainës. Shefi i AKI-s Petri Tajeti thotë se situata e sigurisë në vend është e qetë, ndërkaq kryeparlamentari Glau Konjufsa kërkon vigjilencë shtuar, pasi sipas tij me Serbinë duhet të jemi të përgatitur për skenarin më të keq të mundshëm. Maqedonia e Veriut e mbështet Kosovën në rrugën e saj integruese në arenën ndërkombëtare. Këtë porosi prej shtetit fqinj e solli sot në Kosovë Talat Xhaferi, kryetari i kuvendit të Maqedonisë së Veriut, i cili po qëndron për vizitë zyrtare, ku zhvillohet një sër takimesh me lider shtetëror. Jemi rikthyer për të diskutuar mbi zhvillimet në Ukrainë, siç e përmendi kolegja Arbresha, pra ekipi i Klan Kosovës tashmë është në drejtim të pikës kufitare, pikës më të frekuentuar ndërkufitare ndërmjet Ukrainës dhe Polonisë, atje ku ka një fluks të madh të refugjatëve që kanë filluar të ikin nga bombardimet e intensifikuara të shtetit të Rusisë. Kolegu Kron Sadiku e gjithashtu edhe kameramani Urim Bajçinov si ndodhen atje, na sjellin informacionet e fundit mbi lokacionin, meqense në orën 3 Arbresha kur patëm një komunikim, shihet pra që edhe për të arritur deri në pikën kufitare është tetë e vështirë. Kron, përshëndetje i nderuar. Përshëndetje edhe një herë Vullnet, përshëndetje gjithë shikuesve të Klan Kosovës. Jemi këtu afërsisht 90 kilometra larg vend kalimit kryesor kufitar për daljen e refugjatëve nga Ukraina drejt Evropës, pra në Medika. Ajo që kemi mujt me vrejt rrugës është se ka qenë një kolor shumë e madhe e automjeteve. Nëse i shohim tash, kemi edhe automjete të zjarë fikzve, të cilat jenë drejtu në atë pjesë, e ndërsa në pjesë tjera të rrugës ku kemi qenë, pra ka qenë një autokolor shumë e madhe e kamionve, që kanë qenë të furnizu me mallra të ndryshme, e që kam pas një destinacion me dikën, e një sen që më ka bu shumë para për shtypje gjatë kësaj kohë, ka qenë edhe fakti se në Poloni është edhe një linje veçantë në rrugë cila i dedikohet të gjithë, një linje veçantë në rrugë cila i dedikohet të gjithë ndimave të cilat jenë të drejtuara për Ukrainë. Pra vret një solidarizim shumë i madhë, kjo është edhe në bazë informatave të cilat i kam bledhë nga kolegët e me në teren, me të cilëve shpresoj që do të bashkangjitemi së shpejti. Duhet me e cekë që edhe me njerë që kemi bisedu këtu në Poloni, vret së është një solidaritet shumë i madhë në Ukrajinën, edhe gjithashtu paka shumë edhe një frike vogël për të armën e tyre të marë për ashtu së është shteti i parë kufitar me Ukrajinën. Na besoj që dhe t'jemi shumë shpejt në vendin e nxarës, së ne përdëntoj mos me hup kohë fare edhe me bashkan gjitë në edicion e lajme, përshmësojmë që për edicion e lajmeve nëse kemi mundësi me arrit edhe gjithë ka me zhvillu direkt nga vendin nxarës. Ka që nga onë për këtë moment e zëgjojme në paracit e dhe rallë. Falenderit shumë. Kroni, sigur në e mbylli këtë lidhje të drejt për drejt, doja ta pyesja në lidhje me kolonën që poshohim aktualisht në këtë pamje drejt për drejt, a që vinë prej në afërsi të pikës kufitare ndërmjet Polonisë dhe Ukrainës.
Kronin që fse kemi edhe më tutje në lidhje të drejtë për drejtë? Po, Kronin, nëse po më dëgjën të lutem, dua të të pyet në lidhje me këtë kolon, që fare po e shuim tani në transmitim të drejtë për drejtë. Janë maune me malra ndim për Ukrajinasit? Ato kolonat të tila kemi pasë, dhe me thonë, edhe gjatë rrugës, si shdu këtë destinacionit të në është Medika, po për gjithë shka kemi me marë vesh shumë shpejt. Sa i përket ushqimet e kemi të konfirmum që i gjithë ajë konvoj, dhe temi ashtu apo ajë autokolone madhe, ka qenë e dedikuar për refugjatët cilë vinë nga Ukraina, e që i dedikuar komplet pra vendit që quhet Medika, pasi që nuk dhjetë nëse për momentin muj me dëpërtu këto autokolona atje, po për gjithë shka ju lajmërojnë në transmitimet e radhët. Pa tjetër, Kron, do të mbesim në kontakt, falimderit ty dhe operatorit me cilit jeni në këtë ostem, orim bajqinosin, por shpresoj që të dëgjohemi edhe në lidhje tjera të drejt për drejta. Suksese juve atje. Pra, këto e në informacionet e para, arbresha që vinë drejt për drejt nga tereni, nga Polonia, tje ku ka një fluks të madhë të refugjatve, u përmend pra që kolegu Kron Sadiku bashkë me kameramanin Urim Bajqinovsi, po udhtojnë pra për orë të tëra për të arritur në destinacion, me qenë se pra her pasherë ka kolona të shumë të asë që pamë edhe në pamje të drejt për drejta, të asaj linje e cilja në fakt është mësyrë atje për të dërguar edhe ndimat të nevojshme për refugjatët. Por, në fakt, delet që edhe Polonia është shtetë me mësë shumë të refugjatë. Do të komentojmë bashkë kërbërshra disa dhëna cilat i shfaqim tani në ekran. Lusë regjin me materiali numër 2, vazhdojmë dhe të komentojmë grafikat. Këto jenë shifrat arbërshra pra? Po, është një hartë me përporenit gjithë refugjatëve Ukrajinës, cilë tashmë kanë vendosur dhe bjanë të detyruar faktikisht të migrojnë prej vendit të tyre në Poloni, janë gjithsejt 629.903 persona refugjatë cilë tashmë kanë hyrë atje, në Slovaki numre është po ashtu i lartë 90.329, Hungaria po ashtu ka pritur një numër të madhë të refugjatëve në këtë situatë të kryuar, 133. Rumania, po ashtu është një prej shteteve në kufi me Ukrajinën, që kanë pranuar refugjat 57.192, por ka të tjerë edhe Ukrajinës që kanë janë drejtuar faktikisht drejt Moldavis 103.254 persona, raportohen tje në shpërngullur atje pra djetë për arsye të situatës që është krijuar tashmë në Ukrainë në ditën e 9 që prej se shteti i Rusisë nisi pushtimin e Ukrainës. Arsyet janë thënë nga më të ndryshme, ndërsa vetë shteti i Rusisë përmbledhje që ka qenë një operacion më special i njësisë vushtarake. Atje gjithsesi ka pas reagime gjatë gjithë kësaj periudhe vullnet dhe ju nderuar shikues në lidhje me arsye se çka mund të qëndroi prapa këtij sulmi në Ukrainën e që shumë kush nuk e hedh poshtë as mundsinë që është Vladimir Putin, presidenti Rus, e cili dëshiron që të rikthej bashkimin sovjetik edhe njëherë në të gjitha zonat e Evropës, si kur ka qenë në të kaluarë. Nëse regjia në mundësojnë, është edhe një detaj interesant, Arbresha, e ju i komentuat pra gjitha shifra që tregojnë bi atë se si po levizin refugjatët, por në grafikën lusë regjin të shojmë, pra shije që ka numër të refugjatëve që frekuentojnë edhe Bielorusinë. Pra që në këtë pikë një cilin loj aleati i Rusis, pra dhe kjo është interesante, me gjithat nuk ka shifra apo dhëna konkrete se cili është numri i refugjatëve që preferojnë këtë shtetë për tu evakuar, marë parasysh që pra pikërisht këtë shtetë që ndronë këra Rusis apo e mbështetat në invazionin që pokryen në Ukrajinë. E qëtishme në base apo jo, por pikrish në Bielorusi ka pasur edhe bisedime ndërmjet delegacionit Rusis dhe atyre të Ukrajines, e që një vazhdim si e këtyre bisedimeve pritë të ndodhë gjatë kësaj fundjave, derisa si që thame dhe në fillim të këti edicionit sotëm të Infomagazines, është centrali mëj madhë bërthamor në Evropë, që sot në orë të hershme të mëngjesit tjetë sulmuar prej ushtris ruse, të cilët e kanë marrë edhe nën kontrol një pjesë të ti, është i pari Ukrajines, Volodymyr Zelensky, presidenti pra Ukrajines, që ka deklaruar se shpërthimi mund tjetë fatal për të gjithë, derisa deri tani raportohen 3 personat vdekur. Objektivi i bombardimeve ruse u bë termocentrali Barthamor. Për të marë kontrolin e centralit më të madhë në Evropë që prodhon energji elektrike, forcat ruse javën flakën njërin prej reaktorve të objektit.
Kjo alarmoi punonjësit e uzinës, të cilët kërkuan ndalimin e menjëhershëm të sulmeve që kërcënojnë një shpërthim gjigant të karburantit Barthamor. Ne kërkojmë që ata të ndalojnë zjarrin e armëve të rënda në bllokët energjetike të termocentralit Barthamor Zaporizhzhia. Fikjen e flakëve e patën të pamundur zjarrfikset, të cilët u qelluan nga ushtria ruse, e cila la të vrarë 3 persona, ndërsa pritet konfirmimi nëse ishin punëtorë të centralit apo zjarrfikës. I të meruar nga jo që ndodhi në mesnat u pa edhe presidenti Ukrajinas, Volodymyr Zelenski, cili njoftoi botën për kërcënimin e madh. Evropian zgjoheni ju lutem. U thoni politikanëve tuaj se forcat ruse po qëllojnë në centralin bërthamor në Ukrajinë. A i tregoj se pasojat e këti shpërthimi mund të jenë fatale. Vetëm ai mund të ishte sa 6 Chernobyl. Tankset ruse e dinin se çfarë po granat tanin drejt për drejt duke drejtuar stacionin. Ky është terror në një nivel të paprecedent. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike tha se zjarri nuk ishte prekur pajisjet thelpsore dhe se regulatori bërthamor i Ukrainës nuk raportoi asnjë ndryshim në nivelet e rrezatimit. I shqetësuar me këtë zhvillim, presidenti SBA-s Joe Biden dhe drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike, Rafael Grossi, u vë në kontakt menjëherë me drejtuesit e Zelenskit. Këta i kërcënoi të premten sërish presidenti i Rusisë Vladimir Putin, i cili kërkoi të mos përkeqësojnë më shumë situatën në Ukrainë, duke vendosur sanksione shtesë për Moskën. Por sa është i rrezikshëm sulmi në një central bërthamor? Çka janë faktikisht armët bërthamore? Sa dim ne për to dhe çfarë rreziku i ka noset Kosovës, Evropës, por edhe në përgjithësi botës në rast të një sulmi tjetër më të madh në centralin bërthamor në Chernobyl atje në Ukrainë, ku tashmë forcat ruse raportohet kanë marrë nën kontroll njërin prej këtyre centraleve. Do të përcjellim vazhdim ndëruar shikues një intervistë që ka realizuar kolegu Rilind Mato me njërimin prej profesorve të Universitetit të Prishtinës, me fizikantin, por edhe profesorin e fizikës bërthamore, Sadik Bekteshen. Keni dëgjuar, po besoj për lajmin sa i përket këti shpërthimit që ka ndodhur mëngjesin e sotëm. A mendoni se ka pasur lirim të materialeve radioaktive aty? Dhe çka nëse ka pasur, a mund të jetë një rrezik i madh? Si pas lajmeve që kemi, ende janë lajme gazetareske, thua që nuk ka ndonjë rrezatim të shtuar bërthamor, pra gjitha ato kanë ndodhur jashtë centralit bërthamor me sa duket, aty është ngrit një zjarr dhe ajo është fik mbas një kohë, dhe si duket nuk ka ndonjë rrezik të theksuar në këtë aspekt sa i përket rrezatimit. Për ndryshe, rreziku ka qenë mjaft i madh, qoftë kishte me shpërthy një prill në këtë central, atëre pasoja do të ishin jo veç për Ukrajinën, po do të ishin edhe për mbarë Evropin. Të pas parasysh, ne kemi veç pak përvoja në këtë aspekt, se ka ndodhë një shpërthim i një centrali bërthamore në Chernobyl, edhe i dim pasoja të cilat kanë qenë, pra në atë rast rrezatimi është përhapë pothuajse në tonë Evropën. Profesor, ishte deklarimi i vetë presidentit Zelenski, i cili sot e dha një deklaratë, i cila e tha se kjo mund të rrezikoj tërë Evropën, por edhe tha se ky shpërthim mund të jetë më i madh se 6 Chernobyla që përmendët edhe ju këtë shpërthim. Konsideroni që mund të jetë fatal jo vetëm për Ukrainën, por për tërë Evropën dhe në çfarë aspekti mund të jetë fatal? Po mund të jetë, thash edhe njëherë që mund të jetë, sepse kapaciteti i këtij centrali bërthamor është shumë i madhë, është maj madhë një prej centraleve ma të mëdojnë në Evropë, pra ndaj edhe kapaciteti ti është i madhë, natyrisht që në rast një aksidenti dhe domet do të ishin ma të mëdojnë. Domet, ato pasoja do të ishin kryesisht në atë që gjatë një shpërthimi, lirohet rrezatim bërthamor, edhe ai rrezatim ngritet në ajër, pra për mes flurit, për mes gjonave tjera, shpërndohet në për Evropë dhe ajrë zatim ande i prapit në të gjithë Evropën. Derin së shfar hapsire mund me shku ndoshta, përveç Ukrajinës, derin së shfar hapsire mund me thonë se mund me shku shpërthimi i një termocentralin, këtë rast përbëhet fjallë për një termocentralin më të mëdhadh në Evropë. Shë që ajo më varet prej shumë kushteve, më varet edhe prej kushteve atmosferike, sa i barë tera, e kështu më radhë. Unë themi që ne kemi përvoja prej
Çernobilit në atë kohë deri në Kosovë ka qenë rrezatimi i ngritur edhe në Kosovë. Pra, nëse tash parashihet që ka më qenë 6 herë më i madh, veç mund ta nuk kuptojmë se sa kishte më qenë rrezatimi i tillë. Domethënë, edhe Kosova është e rrezikuar, mandej po i bie që është kogja e rrezikuar. Me siguri që po. Nëse kishte më ndodhur, për fat nuk ka ndodhur, nuk besoj se do të ndodhë një gjë e tillë sepse dihen cilat janë pasojat, prandaj dy. Cilat janë profesor pasojat, ndoshta për shikuesit ta kenë edhe pak më të qartë në rast se ndodh, po e themi, shpresojmë që kur mos ndodh. Po pasojat janë atë që thash edhe një herë, që ato mbeti radioaktive, ngritën në ajër, pastaj binë në tokë dhe shumë substanca radioaktive kanë që rrezatojnë rrezatim të ndryshëm i cili është mjaft i rrezikshëm për botën e gjallë. Edhe çka është më më keq. Po i bie profesor kërkoj ndjes. Mund të ketë helmim të njerëzve, helmim të tokës dhe po kontaminim këtë rast. Kontaminim më saktuar, kontaminim. Po edhe ajo më e keqja tjetër është që aty ka dhe substanca radioaktive të cilat qëndrojnë, nuk zbërthejnë me vite e vite janë aty. Pra aty gjitha qenjet e gjalla kanë pasoja, njerëzit, kafshët, bimet e kështu me radhë, prej ati rrezatimi. A varet edhe prej mjeteve ushtarake me të cilat sulmohet një termocentral, do më thonë edhe dëmi, a varet edhe prej mjeteve ushtarake me të cilat të... Do është të varet, pra ati nuk e di sakt, po më varet, ajo me rëndësi është që pasoja të jenë prej shpërthimit centralit për ta morë, jo prej, edhe aqë shumë prej mjetëve, në që në varet aj central, zakonisht janë disa centrali, kështu me radhë në varet cilat shpërthejnë, kështu. A mund të themi që po ka një rrezik më të madhë prej termocentraleve, shpërthimit të termocentraleve, se sa ndoshta prej armëve bërthamore në këtë rast, me qenë se jemi edhe tek Ukrajina? Shë që një ajo është pak relative tash me dhoni përgjegjet drejt, për shkak se armë bërthamore janë armë shkatruse. Ato shkatrujnë gjithë shka. Ato janë ndërtu vetëm me një qëllim që me shkatru sa ma shumë edhe me shkatru në masë. Të e kemë parasysh pra këtë kërcënimin e Putinit që qka do të ndodhë në që ose në gjohë e tilë ndodhë. Plus gatishmëria që ka vu ato kapacitetet bërthamore e kështu me radhë. Pra është një kërcënim që të pas parasysh që armë bërthamore janë shkatruese, thash edhe njëherë, nuk janë armë klasike. Atëherë, për një me ka bo buj në opinionin botënor. Mirë, po të pas parasysh edhe ati që edhe këtu kemi përvoja që armë bërthamore nërë janë përdorë në Hiroshima dhe Nagasaki pas luftës dytë botënore. Dijet për shembull atje që në Hiroshima është përdorë bomba bërthamore prej 15 kilotonsh dhe ka vrarë diku 150.000 njerëz. Sot një bombë bërthamore është deri 1.000 kiloton, do me thonë, 100 herë, gati 100 herë më e madhe. Dhe mund të parashin qëfar pasoja kanë me qenë, dhe aty nuk damtuon i krejt ambienti, kërgjo nuk shpëton aty. Profesor, na si vend, si Kosova, kemi ndo një mënyrë për më mbrojt prej këtyre, themi, kërcnimeve bërthamore, shpërthimeve që ndodhen, ndoshta mund të jenë edhe afër nesh, po pak më largë sa i përket edhe vendeve të ndryshme në këtë rast të Ukrajinës. A kemi ndo një mënyrë në si vend për më mbrojt, apo me sinjalizu se një diçka e tilë mund në kanos edhe neve si vend? Sa i përket mbrojtjes, them që gjatë një luftë bërthamore, eventuale, hipotetike, fitus nuk ka. Aty dy palë të humbin, edhe ajë që sëlman, edhe ajë që mbrojt. Sepse ashtë është kapaciteti botënor me armë bërthamore, sa dhije që kanë mu shkatru. Do me thonë, kjo ndikon që edhe të mësë përdoren ato armë bërthamore. Pra ndaj këto, zakonisht ashtë kone e fundit miren edhe si kërcnime, jo ashtë edhe si armë bërthamore që kanë më përdojrë në tarme. Është të për e rëzikshme për cilin do që përdojrë një armë të tjilë. So për Kosovë, mbrojtja për armatimit bërthamore, për një luftet eventuale bërthamore kështë me qenë shumë e vështire, pa imaginushme.
edhe jo veç në Kosovë, çdo vend tjetër. Konsiderani që institucionet tona do të më qenë sy hapër, ta them kështu në kuptimin që jemi duke parë ndoshta në media dhe dhash zoti mos ndodha asnjëherë, por të mobilizohemi në një farë forme, të bisedojnë edhe me juve, ekspertë të fushës, që të kemi një lloj mobilizimi ose një diçka të tillë që të jemi të gatshëm ndaj çdo veprimi. Natyrisht, këtu duhet të përcillen me kujdes, pra gjitha këto ndodhi që ndodhe në botë, duhet edhe ne të pregaditim, edhe pse pregaditim, unë sa di në Kosovë kemi pak pregaditim këtë aspekt, zakonisht në ato raste përdoren bodrumet e ndryshme e kështu me radhë, nuk kam ndo një dhonë sa jemi të pregaditim, mirë po, pa marë parasysh, ne duhet jemi të bëjmë një pregaditit tjilat, të shohim se si të pregaditim e kështu me radhë. Kemi ndjekur profesorin e fizikës bërthamore, i cili na dha detaje sa i përket efektit që kanë këto armë. Gjithsesi, me municion tjetër ajror po vazhdon të bombardohet në mënyrë të intensifikuar shteti i Rusisë. Në vazhdim do të sjellim pamjet nga qyteti i Cherniv, që në fakt ka qenë edhe cak i bombardimeve të shumta ruse në 24 orë të fundit. Lusë regjin që të shohim pamjet në vazhdim dhe të komentojmë së bashku. Pra, kjo është gjendje e qytetit Cherniv, i cili në fakt shihet se si ndërtesat e larta banesore janë goditur nga predhat ajrore të Rusisë. Pra Rusia, ndryshe nga ato që ka deklaruar publikisht se cak do të ketë vetëm artilerinë ukrainase apo caqe të ushtarake, krejtë ndryshe është situata në teren, ku në vazhdimësi mediat raportojnë për sulme të ndërtesave banesore, si që është kjo që po shojmë në vazhdim. Shojmë pra se si qytetarë të kësaj zone janë të trishtuar mbi gjithë atë që po ndodhë atje. Pra janë të terrorizuar me sulmin e vazhdueshëm dhe tashmë të intensifikuar të bombarduesve rusë. E vullnet të pakta nuk janë pos ndërtesa që popsojnë prej një sulmit të tjil të shtetit të Rusis, që për ditën e 9 në vazhdimësi është duke u kryer në Ukrajin, i madhë është edhe numri i civilve të pafajshëm që kanë pësuar në këtë konflikt, si pas të dhënave zyrtare prej Organizatës Kombëve të Bashkuar, prej për 9 dit raportot ke numër jetin 331 civil dhe do të përcjellim vazhdim pamje të rënda, nuk janë faktikisht pami që nuk po rekomandohen për persona me shëndetliga, po dhe për fëmijet me që janë pami shumë të rënda që vinë direkt prej Kievit atje, prej disa zonave të krye qytetit Ukrajinës, në të cilën shihen pos këtyre mjeteve ushtarake të dëmtuara, janë edhe automjete të qytetarve të cilët kanë qenë në rrugë derisa kanë pësuar prej një sulmit të ushtarve rusë. Vullnet, në këto pamje që po i shohim, nuk është se këto janë dëmtimet shkaktuara prej bombardimeve të ushtrisë ruse, por kanë qenë një cak. I kemi kamufluar disa nga të arbresha, për shihim pra plumbat janë tek automjetet civile dhe shihet pra që target i ushtrisë kanë qenë civil që me shumë gjasë kanë qenë duke u larguar nga këto zona që tashmë mund themi se janë pushtuar nga ushtria ruse, me qenë se pra si që përmendet ti bëhet fjalë për periferin e krye qytetit Kiev, ku tashmë pra kanë dëpërtuar forcat ushtarake ruse. Por duke që ka mobilizim të shqiptarëve, arbreshë që duke parë këto pamje, duke parë gjithë atë që pëndodhë në Ukrajinë, janë mobilizuar për të ndihmuar të njëjtit. Po, një prej tyre është një institucion edukativ arsimor këtu në Kosovë, Lojola, që veprimtarinë e saj e ka në Prizren, dhe të bëjë një lidhje të drejt për drejt tani me drejtorin e kësaj shkolle në Versh Sulaj. Zoti Sulaj, mirë mbrëma, faleminderit shumë që jeni bashkë me ne. Faleminderit juve për kohën dhe interesimin. Po, zoti Sulaj, mund të na thuani çfarë lloj aktivitete ose angazhimi keni bërë këtyre ditëve për të dalë në ndihmë ukrainasve, të cilët janë duke përjetuar një luftë të mërshme, po themi një konflikt ndërmjet Rusisë dhe shtetit të tyre?
Po pamjet që vinë nga Ukraina kanë të merruar botën, sidomos për ne kosovarët që kemi përjetuar jo largë luftën, edhe ne dimë kemi përjetuar në lëkurën tonë, në shpirtin tonë, dhe dimë saksisht çfarë do të thotë lufta. Ne nuk na kanë lënë të qetë këto pamjet që vinë nga atje, sigurisht sikur të gjithë qytetarët e evropian liridashësit, edhe ne e kemi ndjerë thellë këtë dhëmbje. Na kanë prekur skenat të gjithëve, sidomos të fëmijëve të cilët po vuajnë, dhe pikërisht për këtë duke dashur që të shprejmë solidaritetin tonë me këta fëmijë, me familjet e tyre, me prindrit e tyre, ne kemi ndërmarrë një aksion të cilin e kemi nisur sot, dhe përmes të cilit synojmë të grumbullojmë mjete financiare që sa do pak të gjendemi, sidomos fëmijëve dhe të rinjve, të cilët kanë braktisur për shkak të tmerrave të luftës, shtëpitë e tyre, vatrat e tyre të ngrota, nga të cilat po i dëbojnë barbarët rus, të cilët po përdorin të gjithë arsenalin për të shkatruar një kombë të tërë i cili po na mahnit me qëndresën edhe me rezistencën. Thjesht kjo jona është një diçka e vogël, por me dashuri të madhe, si shtë të thashtë e nën Tereza. E përmendo që bëtë fjalë pra për një fond financiar, si do të komunikohet për të ndimuar drejt për drejt? Sa transparent, si do të menagjohet këj fond, si do të dërgohet ndime drejt për drejt për të refugjat? Thënë të drejtën, ne kemi menduar saktësisht edhe këtë anën e dërgimit të mjeteve tona financiare atje, pas mobilizimit të përgjithshëm të brenda institucionit tonë, përndryshe Loyola Gymnasium, në vete ka Loyola Fillore, Shkolla Fillore, Shkollën Profesionale, dhe të gjithë ne jemi angazhuar që t'i mbledhim këto mjete. Mjetet do t'i dorëzohen drejt për drejt shoqatës Concordia, e cila ka një deg të vete në Prizren, për me të cilin edhe ne punojmë, është një shoqatë që drejtohet nga jezuitët dhe ne kemi një bashkëpunim të mirë me ta. Drejtori i në ekzekutiv, zoti Elias Koller, ka kontaktuar drejt për drejt me drejtuesit të kësaj qendre, të cilët e kanë hapur një qendër të tyre edhe në Moldavi, ku ka shumë refugjat, ku ka shumë fëmijë atje, dhe ne dëshirojmë që mjetet tona financiare t'i dedikohen kësaj qendre për fëmijë dhe të rinj, të blejmë lodra për ta dhe të thjesht të ndihmojmë ekspertët, psikologët dhe profesionistët të cilët po merren me këta fëmijë det për drejt që t'u lehtësojnë përballimin e traumave të luftës të cilat po i përjetojnë. Domethënë transparenca do të jetë maksimale. E qartë. Të faleminderit shumë, zoti Sulaj, për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë dhe për kontributin që ju do t'jepni për shtetasit Ukrainas, cilët janë në një situatë jo të lehtë. Faleminderit shumë që ishit sot në informacion. Faleminderit shumë juve. Faleminderit shumë. Do të kemi në vazhdim ndëruar shikues një shkputje publicitare për të rikthyer më pas me pjesën e dytë të infomagazinës. Informacionet shumë të lidhe të drejtë për drejta, ju presin, andaj qëndroni në tutje me ne. Mbi 700 produkte cilësore deri në 70% zbritje. Bashkohuni në komunitetin e komoditetit që të festojmë momentet më të bukura në 70 dyqanet e Komodita Home. Momentet
Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë dhe do të komentojmë bijatë se nuk janë vetëm termocentralet reaktive ato që mund të përbëjnë rrezik për Evropën. Gjithashtu është edhe potenciali ushtarak që ka shteti i Rusisë, që konsiderohet ndër më të fortë sa i përket fuqisë bërthamore. Për ta komentuar këtë situatë dhe mundësinë e përdorimit të këtyre armëve që në fakt i druhet e gjithë bota, kemi të ftuar në linjë të drejtë për drejtë Fadil Kajtazin, i cili është ekspert i sigurisë po ashtu edhe i armëve. Zoti Kajtazi, faleminderit shumë për kohën. E lutem. Zoti Kajtazi, po ju pyes në fillim bijatë se në disa raste është përmendur në rast të përfshirjes në një konflikti më të gjerë, Rusia do të mund të përdorte armë nukleare, për çka Vladimir Putin tashmë ka vënë në gatishmëri. Për çfarë armë bërthamore bëhet fjalë të ketë në posedim ky shtet? Ka afër 6000 të tilla. Ka afër 6000 të tilla, diku rreth 1459 ka në aktive që mund t'i përdor, ato janë të vendosura në silos, janë të vendosura në makineri transportuese, në anije dhe në nëndece. Është një arsenal kolosal, kur kitë parasysh bombat atomike që janë herë në Hiroshima dhe Nagasaki, që la kam pas sasi prej 15 kilotonve, atëherë krasod me sasien që mund bërë tash një raketë balistike deri në 1000 kiloton, plus asaj ato kanë mundësi që para rënjës në objektiv të shpëndohen në disa koka në një region shumë të madh, bëhet fjalë për një potencial jashtëzakonisht më të shkatrues. Zoti Kajtazi, ju si eksperti çështjeve të sigurisë, por edhe i armëve, a mund të na tregoni, ju lutem, se si i përdoren këto armë të bërthamore, që shumë kush, edhe unë, mesin e shumë njerëzve, kemi shumë informacione se si funksionojnë ato? Ato, thash një pjesë të janë të vendosura, kokat bërthamore janë të vendosura në raketa balistike, në rrezet të gjatë veprimit dhe në rrezet të mesme veprimit. Një pjesë e tyre janë bomba klasike të cilat vendosën në aeroplan bombardues dhe hidhen nga aeroplani. Një pjesë e tyre janë raketa të cilat janë të vendosura në anije, dhe në koka përthamore të vendosura në raketa që lanson nga anije, dhe një pjesë janë që koka përthamore të vendosura në raketa që lanson nga nëndecët. Shpërthimi bërthamor është shpërthim shumë i fuqishëm, i cili përbëhet prej tre efekteve. Efekti parë është goditës, që përmban sasin prej 50% të efektit, efekti i dytë është efekti termik, dhe efekti i tretë është efekti radioaktiv. Gjatë efektit parë dhe efektit dytë, pastaj shkakton dy faza, është faza e fuzionit dhe faza e difuzionit. Në fazën e fuzionit, do të pas shpërthimit, tash varët pej sasisë, mbushjes e kokës atomike, shkaktohet brenda rrezës së veprimit, fuqisë së rrezës së veprimit që ka ajo kokë bërthamore, shkaktohet një vakum total. Nëse mund nga tregoni, cila është në fakt ai hapi institucional që duhet ndërmarë shtetet për të aktivizuar alarmin e sulmit bërthamor. Njëjtin e bëri edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çka nuk kupton kjo? Si menaxhohet që njëjtat mos mund të lansohet nga vende të tjera, kuptohet? Është një zinxhir i dyanshëm, është vertikal dhe horizontal, do thotë urdhri për aktivizimin e arsenalit bërthamor varet si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është urdhër ekzekutiv i presidentit amerikan, mirë po edhe ai ka konsultën me Kongresin, me Senatin, me gjithashtu edhe Perus është një zinxhir. Në këtë situatë, Zotin Kajtazi, në këtë situatë, a mund të përdoren armë bërthamore? A jemi të rrezikuar nga një konflikt bërthamor? Zoti Putin është personalitet i paparashikuar. Do të thotë dhe ata analistët matë më dhaj që kanë përtjelë situatën, se si po zhvillohet situatën në Ukrajinë, kanë qenë skeptikë sa i përket asoj se gjërat do të shkojnë deri në këtë shkallë ku kanë shkuar.
për shkak se Zoti Putin është personalitet i paparashikuar, për shkak se sistemi legjislativ rus nuk krijon hapësirë të mëdha të kontrollit civil mbi ushtrinë, për shkak të natyrës së konfliktit, gjas atje që edhe kjo të ndodhë. Pra, Zoti Kajtazi, a është e paparashikueshme që do të ketë një luftë bërthamore në këtë situatë, apo jo, me që si të paparashikueshme po e përshkruani presidenti Rus Vladimir Putin? Është i paparashikueshme, background i tij, ai vjen nga shkolla, është si fëmijë i formuar prej KGB-s, një shërbimi inteligjent më famkeq në botë, një shërbim i cili jetën e njerit nuk e ka logarit jetë njeriu, do thotë shërbimi i cili ka likviduar 30 milion qytetarë të Bashkimit Sovjetik, do në kohë paqe, është, do thotë, brenda kësaj mendësie, a është brenda kësaj mendësie, nuk ka ndonjë, si që përshihet, tani nuk ka ndonjë ndërgjegje të brenda natyrës të tij, brenda psikologjisë të tij, edhe sa i përket edhe viktimave që përshkaktohen të ushtarë të rusë, lejmo civil të ushtarë të Ukrajinas, atëherë bota është para një pyetje të madhe, është para një sfide cilën nuk është duke ditur se si ta menaxhoj fundi-fundit, këto sanksionet, këto sanksionet. Dua që të ndalim të një pyetje, me qenë se me konventën e Gjenevës për drejtat e njeriut parashihet fare mirë përdorimi i armëve termobarike që tashmë raportohet të jenë afruar apo përdorur nga shteti i Rusisë. Kjo armë pra është ndaluar për shkak të fuqisë së saj shkatruese që ka, dhe në këtë pikë cili është sanksioni që duhet ndërmarrë, me qenë se po përdoret tashmë një armë pra që ka një efekt jashtëzakonisht shkatrues. Është e njëjtë, vetëm një mungon në radioaktiviteti, do thotë efektet që shkakton në objektiv, është e njëjtë me armët bërthamore, përpos që nuk e ka fazën e radioaktivitetit. Konventa e Gjenevës i parashe këto ndalesa, mirë po, tash ti këtë bësh me një shteti cili i ka te kalu, e ka shkel gjithë rendin juridik botëror, dhe i cili nuk është duke pytur për këto gjera, ajë efekti i sankcioneve ndaj Rusijës, gjdo sankcion që po i vendosët ati, ajë sikur po trimrohën nga jo dhe po ndërmer masa më radikale ndaj caqeve në Ukrajinë. Zoti Kajtazi, një sulm veç se ndodhi më gjithësin e sotëm në njërin prej centraleve bërthamore në juglindje të Ukrajinës. Si e pat ju? Sa është me shqetësim? Me që banor të atjep kanë rëfyër për medjet ndërkomtare, por edhe për Klan Kosovën ditë më parë, që egziston një rrezik i mundshëm i përhapjes e materjeve radioaktive, jo vetëm në Ukrajinë, por në gjithë Evropën. Kjo është aventura e Putinit, a e ka ditë shumë mirë ku është centrali bërthamor, a e sulmi nuk është orientu aty pa djenin e ti, a e ka qenë thjesht një provokim edhe një kërcnim edhe për Evropën, pse unë jam i gatshëm të shkoj deri në fund dhe nuk kthehem nga kjo nga kjo fushat pa një trofej. Ashtë cili është trofeju, cili na i është duke synuar, këtë pun nuk jenë duke, për momenti nuk duke në horizon, aktualisht ajo që ka është duke synuar, është duke synuar një qeveri kukull pro-ruse në Ukrajinë, është duke tentu që klasën politike që është duke dhe që tash për tash Ukrajinën ta largoj nga skena politike. Kjo është... Po, e qarë Zoti Kajtazi, në rast të një lufte bërthamore, me që është vetëm nisja e këti konflikti ndërmjet Rusis dhe Ukrajinës, që shkaktuar gjithmon i nisur prej Rusis që nisi pushtimin e dy zonave në lindjet Ukrajinës, Donjeskun dhe Luhanskun, në qoftë se ka një luft bërthamore, a mund të ketë fituas në ta? Jo, është
është, do thëmë, do të vje, bota do të shkatrohoj, arsenali është aqë shumë, sa që atmosfera e tokës do të mbështilot me materiale radioaktiv, do të ketë munges drite, do të ketë shira radioaktive, do të ketë kontaminim komplet ujit, ushqimit dhe raca njerëzore dhe bota abimor dhe shtazore në tokë do të cenohet masën matë madhe që kështu që jeta në tokë do të vështërsohet e i masën. Të kajta zyrojmë që të mos vije puna deri tek kjo situatë. Faleminderit shumë që ishit sot direkt me ne në Info Magazin. Unë jam, unë besoj se kombi rusë është kombi madhë. Kombi rusë është kombi qytetrum dhe unë kam bindjen e plotë se do t'jenë pikrisht inteligenca ruse, inteligenca ushtarake ruse, ata që do t'i vijin për balë zotit Putin dhe do t'a ndalë në avanturën e ti. Shpresat më të mëdha janë tek nga ky drejtim dhe besoj që bota, askush nuk e ka parapa që në vitet e 30-ta e gjitha jo elitë kulturore që ka pasur Gjermania do të vijë në shërbim ideologjisë së nazizmit. Nga njëherë gjërat kur marrin për keq është vështirë të ju dilet për para. Mirë, unë kam shpresa të mëdha të ajo që quhet brum demokratik në Rusi, që nuk është i pak, mirë, por fatke se që është i ndryllur shumë, dhe eksplodimi më i madh do të ndodhë që se shpërthejnë ata dhe ata do t'ja do t'i vëjnë barjera kësaj të keqe që ka të mëdha. Mbetet të shihet ditëve në vazhdim se si do të variojë gjithë kjo situatë. Faleminderit shumë që ishit sot bashkë me ne, meqë edhe në Brusi vullnet ka pasur protesta gjithandej Brusis për të kundërshtuar luftën në Ukrainë, që pikërisht shteti i Rusisë nisi para 9 ditëve. Për të ndërlidhur me atë që tha zoti Gajtazi Arbresha, kemi pa pra në vazhdimsi nga raportimet e medjave ndërkombëtare, ku sot pati edhe një lloj komunikimi apo afrimi të ministrave të jashtëm të vendeve antare të NATO-s për të marrë një vendim lidhur mbi gjitha zhvillime që po ndodhin në Ukrainë dhe u parë Bresha pra në fillim në një deklarat të sekretarit Amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili në fakt të regon edhe se cila du tjetë qasja e shtetit Amerikan, por edhe aliancës veri atlantike në këtë drejtim. Është bëtë fjalë prapë një qasje cila si pas ti është në nivel gëdishmërie dhe në këtë pikë Antony Blinken ka paralemruar se Alianca Veri Atlantike është e gatshme nëse do të preken shtetet që janë në nëmbrellën e saj. Ndjekim deklaratën e ti. The wake of Russia's unprovoked premeditated aggression against Ukraine. Në vazhdim e agresionit të paprovokuar dhe të paramenduar të Rusisë kundër Ukrainës, kjo aleancë u bashkua me shpejtësi, me unitet, me vendosmëri, duke nisur me njëherë task forcën e reagimit të shpejt. Çdo aleat në një mënyrë ose tjetër po i vjen në ndim Ukrainës. Çdo aleat në një mënyrë apo tjetër po ndimon në forcimin e vet NATO-s dhe siç tha sekretari i përgjithshëm, aleanca jonë është një aleancë mbrojtëse. Ne nuk kërkojmë konflikt, por nëse konflikti vjen tek ne, ne jemi gati për këtë dhe ne do të mbrojmë çdo pllumb të territorit të vendeve në aleancën e NATO-s. Lëmrimet të ngjashme, por më ndryshe, ka bërë Jens Stoltenberg, sekretari i përgjithshëm i Aleancës Veri Atlantike, e cili në një deklarim të tij pas këtij takimi të ministrave të jashtëm, ka bërë me dije që përfshirja e tyre në një konflikt sikur se ky do të ishte një luftë gjithë përfshirëse në qoftë se do të ndërhyjnë dhe janë zotuar shtetet ndryshme të NATO-s, por edhe Aleanca Veri Atlantike që do të ndihmojnë në furnizim me armat tim për Ukrajinën, por që përjashtojnë mundësin e ndërhyrjes në këto teritor. Vlerësimi ynë është se ne e kuptojmë dëshpërimin, por nëse ndërmarrim do një veprim do të krijojë luftë gjithë përfshirëse. Për këtë arsye kemi vendosur që të mos ndërhyjmë. Nëse NATO përfshihet direkt në konflikt do të shohim edhe më shumë vrasje të civilëve. Kemi trajnuar me 10 forca ushtarake të Ukrainës që nga viti 2014 të njëjtit ndodhen në vijën e frontit. Do të vazhdojmë me mbështetje dhe me furnizime të tjera. Kjo është arsyeja pse ata janë duke rezistuar deri më tani.
Veç kësaj në fakt Stoltenberg është ndalur tek zhvillimet në Ukrainë, atje ku paralajmëron edhe një situatë më të rënduar. Kjo mbas është e pika arbresha pra ku shmanget lufta bërthamore duke marrë parasysh fuqinë që ka Alianca Veriatlantike dhe kapacitetet ushtarake dhe flotën ajrore e artillerinë e bombave që ka shteti i Rusisë. Po, dhe janë përgjithë dhe shtetet e bashkuara të Amerikës, presidenti Amerikan Joe Biden, që ka bërë me dije ditë më parë qysh prej fillimit dhe nisjes këti konflikti, që shtetet e bashkuara të Amerikës nuk duan që të hyjnë në një konflikt me Rusin. Por, Jens Stoltenberg, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, po paralajmëron që ditët në vazhdim, vullnet dhe nderuar shikues, në situatën e krijuar në Ukrainë do të jenë shumë më të rënda. This is the worst military aggression in Europe for decades. Ky është agresioni më i keq ushtarak në Evropë në dekada, me qytete në rrethim, shkolla, spitale dhe ndërtesa të bombarduara, veprime të pamatura rreth një centrali bërthamor mbrëm dhe shumë civil të vrarë ose të plagosur. Ditët në vim ka të ngjarte janë edhe më të rënda, me shumë vdekje, me shumë vuajtje dhe me shumë shkatërrim, ndërsa forcat e armatosura ruse sjellin armatim më të rënd dhe vazhdojnë sulmet e tyre në të gjithë vendin. More suffering and more destruction. Për të parandaluar për shkallëzim të mëtejmë të situatës, duke se lideret të shteteve më të fuqishme europiane janë mobilizuar në vazhdimësi, duke komunikuar drejt për drejt me presidentin rus Vladimir Putin në mënyrë që të gjendet një rrugëzgjidhje. Olaf Scholz, kancelari i ri gjerman, është i radhës i cili i është ofruar për komunikim, apo ka pasur një komunikim të drejt për drejt, apo jo arbresha, në cilën edhe ka parashtruar disa kërkesa. Po, njëra ndër to vullnet kanë qenë që të ndalen me njëherë gjitha veprimet ushtarake, ka deklaruar kështu një zëdhënës i qeverisë gjermane në këtë bisedë telefonike që të jetë zhvilluar gjatë ditës për rreth një orë ndërmjet presidentit Rus Vladimir Putin dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz. Gjithashtu është Gjermani që i ka bërë thirrje presidentit Rus që të lejoj mundësin e qasjes shteteve ndryshme të Evropës, por edhe më gjerë për ndihma humanitare në zonat ku aktualisht në Ukrainë janë duke u zhvilluar luftime. Gjithë zhvillimet në Ukrainë duket se kanë dalë për tej kufive. Veç shteteve të rajonit duket se ka një lloj paniku që shtrihet në gjitha vendet e Evropës, e në fokus edhe në Ballkanin Perëndimor. Është vrejtur të qytetarët arbresha që herë masere, pra është përmendur çështja e një ndikimi, impakti që mund të ketë ky konflikt në situatën që kemi ne me shtetin e Serbisë. Po, marë parasysh edhe të kaluarën çfarë kemi pasur me këtë shtetë, por gjithsesi janë krerë shtetëror dhe përgjegjës në institucionet të caktuara, si në këtë rast shefi i AKI-s Petri Tajeti, i cili ka bërë me dije gjatë ditës sot me sa ishte në raportim në Komisionin Parlamentar në Kuvendin e Kosovës, që situata në vend raportohet tjetë e qetë, raportime, më pas dhe deklarime kanë bërë edhe disa prej antarve që janë pjesë e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e AKI-s. Për qëtë në vazhdim, deklarimin e deputetës Kanimete Musliu. Sot kishim në raportim drejtorin e Agjencionit për Inteligjencë të Kosovës për të informuar në detaje për gjendjen e sigurisë në vend, morën raportim në detaje për çdo gjë dhe për çështjen e përgjithshme të sigurisë kombëtare. Dua që përmes ju të siguroj qytetarët e Republikës së Kosovës që nuk ka vend për panik, gjendja e sigurisë në vend është stabile, kujdesi institucioneve të sigurisë përfshi AKI-n është në gjendje gatishmërie dhe në krye të detyrës, po i kryen detyrat e veta me pikmëri, prandaj nuk ka vend për panik, gjendja është stabile e sigurt. Shfrytëzoj rastin që përmes juve të kërkoj edhe nga presidentja e vendit, po edhe nga kryeministri, që të dalin dhe të deklarohen për gjendjen e sigurisë në vend, sepse është vërejt në qytet, domethënë tek qytetarët është vërejt panik i shtuar, të cilët kanë filluar të furnizohen me rezervat të shumta. Që...
E kemi ndjekur pra deklarimin e kryetarës së komisionit për mikqyrjen e AKI-s, e cila në fakt jep një mesazh të mirë për qytetarët se nuk do të ketë luftë. Por do të dua të ndalem tek një material tjetër, tek materiali me numër 15 Arbresha, ku kemi edhe një deklarim të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić lidhur me situatën apo raportin që do të ketë me Kosovën. Po, është presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili ka bërë me dije për shtetasit sërb se Serbia nuk është në luftë dhe as nuk do të futet në një luftë të tillë. Poštovani građani Srbije, Serbia nije një. Të dashur qytetar të Serbisë, Serbia nuk është në asnjë luftë dhe as nuk do të jetë. Serbia do të ruaj paqen dhe stabilitetin dhe ju lutem të dashur qytetar të Serbisë, mos bini prej hileve e provokime dhe marrëzive që thonë se nuk kemi naftë. Kontrolloni depot dhe nuk do të ketë ushqim të mjaftueshëm. Në të ardhmen do të ketë mjaft ushqim, benzinë për gjithçka që na nevojitet, sepse për këtë është kujdesur shteti përgjegjës dhe serioz serb. Pra, nuk ka nevojë të nxitojmë askund, të kërkojmë asgjë, të sillemi normalisht si çdo ditë tjetër, sepse do të ruajmë qetësinë dhe do të shohim se si ekonomia serbe do të përparojë me shpejtësi. Faleminderit për respektin dhe besimin në shtetin serb. Rnovë Serbia. Për këto këtyre fjalëve, në fakt, prezidenta Aleksandar Vučić nuk është se po i beson kreju kuvendit Kosovës. Po, është Lau Konjufta, krye parlamentari i parlamentit Kosovës, i cili po bën me dije që Kosova si shtet duhet jetë përgaditur për skenarin më të keq të mundshëm prej Serbisë. Por, ne gjithmonë duhet jemi të gatshëm që në raport me Serbinë ta mendojmë skenarin më të keq të mundshëm. Unë menoj që relacioni në kuptimin shtetëror edhe institucional të fjales i Serbisë ndaj Republikës të Kosovës është relacion ma i ketë se i Federatës Ruse që e ka pas me Ukrajinën. Pra, Federata Ruse e ka njoft Ukrajinën. Federata Ruse është paspajtu me shtetësinë e Ukrajinës. E me gjithë të, edhe pas kësoj e ka sulmuan. Kurse Serbia neve as që na nje. Këto deklarime, krye parlamentari Lau Konjufta i bëri në konferencen për medje që e pati me homologun e ti prej Maqedonisë Veriut, që vullnet duke sigur kemi një mbështetjet madhe prej këti shteti në rrugën tonë euroatlantike. Po, në fakt, kreu i kuvendit në Maqedoninë e Veriut, veç Konjuftës ka takuar edhe lider të tjerë shtetëror, por edhe përfaqësues të subjekteve tjera politike opozitare në vend, ndërto është kryeministri vend Albin Kurti, por edhe ato të subjekteve tjera opozitare që kanë ulse në kuvendin e Kosovës. Gjithsesi, në të vetmi rast kur i njëjti është deklaruar mbi mbështetjen që i dha Kosovës, ishte në konferencë me kryekuvendarin e Kosovës Gleu Konjufta. I ndjekim bashkë se cila është mbështetja që Maqedonia i ofron shtetit tonë. Sa i përket NATO-s, ne jemi në një program të për të cilin e ditë gjithkusht se i ka fazat e veta, është i strukturuar për mes fazave të ndryshme, ka qenë një plan 10 vjeçar i shpjeguar dhe në të cilin ne kemi hyrë në vitin 2018 dhe i cili pra pritet që të kurorzohet në vitin 2028. Sa i përket bashkimit evropian, çështja e aplikimit, ajo me siguri që mund të ndodhë, por ajo në të cilin ne po bëjmë thirrje, është që të na ndihmojnë të gjitha shtetet e bashkimit evropian pas situatës së krijuar, që të konceptohet Ballkani Perëndimor edhe si çështje e sigurisë tashmë, jo vetëm si çështje e disa kritereve të ndërlikuara e kur nuk po ju vjen fundi në kuptimin shtëpiak të fjalës. Por edhe si kryetar parlamenti, edhe si Republikë e Maqedonisë së Veriut, ne qëndrojmë në dispozicion të institucioneve të Republikës së Kosovës për të mund të bartim përvojat tona në rrugë institucionale në të gjitha sferat që ngërthejnë rrugëtimi për antarësim në NATO dhe në Unionin Evropian. Kështu që pa dyshim,
ajo mbështetje, jo veç deklarative, po është edhe praktike, zaten si antare e NATO-s, me kontingenti që marrin pjesë në formacionin e KFOR-it në Republikën e Kosovës, është sinjali qartë që ne jemi të gatshëm, që edhe në atë formë të jemi prezent dhe të kontribuojmë asaj që ka është siguria, paqja, mirëqenia e Republikës Kosovës dhe popullit Kosovës. Që situata në Kosovë të vazhdoj edhe më tutje të mbetet e qetet, kjetë një koordinim të përbashkët prej institucioneve, po kërkon edhe raportuesja për Kosovë në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, ajo gjatitës sot me ka qëndruar për vizit në qytetin e Mitrovicës dhe në një konferencë për media, pra në Mitrovicën jugore, ka deklaruar se nuk ka asnjë tregues të ndonjë provokimi prej asnjërës palë në situatën e krijuar së fundmi në Ukrainë e që njës të çështjeve të sigurisë kanë paralajmëruar se mund të ketë edhe një përshkallëzim të situatës në verit të Kosovës. Por interesante është që nuk ka lënë pa përmendë edhe çështjen e urës që ndan qytetin në dysh, ku në fakt ka kërkuar edhe një lloj koordinimi ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve në mënyrë që ajo zonë të jetë ndoshta më e relaksuar prej tensioneve. Kjo urë arbesha që në fakt mund të themi që ndoshta edhe me qindra herë është raportuar nga gazetarët për situatat ndryshme pasi që fokusi i tensioneve shpesherisht ato jo po jo. Po, ka qenë dhe do të vazhdoj të mbetet e tillë situata derisa të ndodhë ndryshe të kemi një bashkim të Mitrovicës që është paralajmëruar dhe është thënë se do të ndodhë prej kryetarëve ish, kryetarëve të dikurshëm të Mitrovicës të këtij qyteti që tashmë është i ndarë në dysh. Gjithsesi do të kemi ndoshta po. Në fakt bashkim kemi me shtetin e Shqipërisë dhe këtë tregon më së miri një takim që zhvilloi presidenti i vendit Vjosa Osmani në Malta, aty ku u takua me homologun shqiptar Ilir Meta, me cilin ka diskutuar për zhvillimet apo intensifikimin e mëtejshëm të marrëdhënieve vllazërore ndërmjet të dyja vendeve dhe vullnetin për të pasuruar edhe më tej raportet ndërmjet të dyja vendeve. Madje presidenti shqiptar tha se Kosova duhet të jetë sa më parë pjesë e NATO-s dhe si një përgjigje më e mirë paqes dhe stabilitetit, sigurisë dhe zhvillimit të këtij shteti. Sipas tij është jetike që Shqipëria dhe Kosova të kanë vizion të përbashkët euroatlantik. Ndoshta ky është lajmi më i mirë për ta përmbyllur infomagazinin e kësaj jave, pra një raport të tetë vllazëror ndërmjet dy liderëve të shtetit. Po, sigurisht dhe raportet e tilla na duan, me që është vota ajo që vendose shteteve që janë pjesë organizata ndryshme të ndërkombëtare për antarësimin e Kosovës në këta organizma ndërkombëtar. Këtu pra shënojmë fundin e këtij edicioni të infomagazinit për të lënë takim të hënën në 17:30 në mbetje deri atëherë. Mirupafshim.